Pas falënderimit Allahut Azza wa Jall dhe salavatet mbi profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe këtë hyrje të shkurtër do të qëndrojmë të dashur besimtar sot në këtë ditë xumaje, në këtë hutbë të xumas, në lidhje me ato vargun e hutbeve të cilët u patën premtuar mbi profetin ton Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Edhe pse her pas here ndoshta do na duhet të kalojmë ndonjë hutbë temë tjetër sipas rastit të nevojshëm, siç na ka ndodhur në hutbën e kaluar, por do të kthehemi me lejen e Allahut Azza wa Jall në lidhje me profetin ton Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Folëm në hutbën e kaluar diçka mbi jetën e tij para profecisë, derisa ai mbushi 40 vite. Tani do të qëndrojmë në pjesën tjetër të jetës profetit ton Muhammed sallallahu alaihi wasallam në periudhën e profecisë, e cila është më e rëndësishme. Është pjesa më e rëndësishme e jetës së profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, sepse me të vërtetë ajo është pjesa që i ka dhënë emër ose e ka ngritur përmendjen e tij dhe që na ka bërë ne si besimtar të kemi atë lidhje kaq të rëndësishme me Muhammedin alayhi salatu wassalam. Pak para se të hyj te kjo besimtar, ndoshta është e nevojshme të sqarojmë diçka. Shumë njerëz në botë e besojnë Zotin si krijues, që Zoti ekziston. Disa prej tyre mund ta kenë konceptin e qartë ose të saktë, sidomos besimtarët muslimanët që këtë koncept e marrin prej librit Allahut Azza wa Jall dhe prej fjalëve të profetit ton Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Po shumë njerëz të kanë të cunguar. Disa njerëz mund të mendojnë që Zotin e perceptojnë ashtu thjesht, duke u mbështetur tek mendja e tyre, tek logjika e tyre, tek filozofët, tek njerëzit e dijshëm, apo tek kultura apo shkrimet e shumta filozofike që janë shkruar mbi këtë temë. Por kjo nuk është e mundshme, sepse nuk mund ta imagjinojë askush se si është Allahu Azza wa Jall, dhe nuk mund ta imagjinojë askush në mendjen e tij atë çka kërkon Zoti prej ne njerëzve. Kështu që ka qenë shumë e nevojshme dhe shumë e rëndësishme për ne dhe shpëtim për ne, mëshirë për ne njerëzit, që Allahu të dërgoj profet, që Allahu të zgjedh nga mesi jon njerëz, tu përçojë atyre mesazhin, tu përçojë atyre fjalët e tij, urdhëresat e tij, ndalesat e tij, po tu tregoj atyre domthon se si ata ta njohin Allahun, Zotin e tyre, si ta adhurojnë atë, si të sillen. Edhe kjo gjë nuk është e mundshme vetëm nëpërmjet profetëve të Allahut. Vetëm nëpërmjet të dërguarve të Allahut Azza wa Jall. Kështu që një profet, një i dërguar në mesin e njerëzve ka pozitë të lartë. Pozita e profecisë është shumë gjë madhështore. Edhe ne si besimtar apo si njerëz duhet të qëndrojmë me plot nderim, me plot respekt, me plot gatishmëri, që të dëgjojmë dhe të mësojmë çfarë ky i zgjedhur i profet, i Allahut, ky profet i zgjedhur na komunikon nga Allahu Azza wa Jall. Prandaj ne në Islam, çështja e profecisë është ngjitur fort me besimin në Allah. La ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Fjala e tauhidit, fjala e parë që duhet ta thotë njeriu, porta më e rëndësishme që ty hyn besim, duhet dëshmosh shahadetin la ilaha illallah Muhammed Rasulullah, nuk ka të adhuruar me të drejtë veç Allahut. Pra njeh Allahun një si Zotin krijuesin, që i cili gëzon atributet më të larta dhe i cili meriton adhurimin, pastaj menjëherë së dyti dëshmon dhe pranon që profeti Muhamedi alayhi salatu wassalam është i dërguari i Allahut. Prandaj ka rëndësi shumë të madhe të njohim pozitën e profecisë besimtar. Rëndësinë e profecisë,
edhe rrjedhimisht rëndësinë e profetit ton Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Prandaj do të vazhdojmë me këtë cikël hutbesh. Kur profeti jon Muhammed alayhi salatu wasalam e mbushi moshën 40 vjeçare dhe ai ishte i pajisur me ato vërtyte të ndritura që tham, larg idhujtarisë, larg mohimit të Allahut azza wa jall, larg adhurimeve të kota, besimeve të kota, larg nënshtrimit ndaj gurëve, idhujve, atyre me demek që kanë qenë njerëz të shenjtë, njerëz të mëdhenj, që kanë qenë vdekur në kohët më pashme. Pse se ato vetëm krijesa ishin, vetëm njerëz. Ato vetëm statue ndërtuar nga duart e njerëzve ishin. Ata as nuk gjonin, as përgjigjeshin. Ishte degradimi i mendjes njerëzore që të përfundonte në atë derexhe. Po jo vetëm nga ana e besimit. Degradimi tek arabët, po edhe më gjerë, tek popujt e tjerë, ishte i madh. Padrejtësia, zullumi, ishin shumë në nivele pa imagjinueshme. Imagjinoni arabët 40 vite rresht bënin luftë për një deve. Vriteshin me njëri tjetrin për një deve. Kishte prej atyre fisëve arabe, po jo të gjithë, disa që groposnin vajzat e tyre të gjalla. Pra kishin zakone, adete, besime nga më të kotat, më të ashprat, që nuk janë normale për qenien njerëzore. Atëherë Allahu azza wa jall në këto kushte zgjodhi më të mirin e njerëzve të tij, Muhamedit, dhe e solli si mëshirë dhe udhëzim për ne njerëzit. Edhe profeti jon Muhammed, i mërzitur nga kjo gjendje, veçohej, siç transmetohet nga Aisha radhiyallahu anha, se profeti jon Muhammed alayhi salatu wasalam në fillimet e shpalljes, Allahu azza wa jall i paraqiste atij në ëndër, pra në gjumë, shite ëndra, të cilët të nesërmen i dilnin siç i kishte parë. Dhe në këtë gjendje ai shkonte dhe veçohej në shpellën në Ghar Hira, në shpellën Hira, e cila gjendet në periferitë e Mekës, në malin e dritës. Shkonte profeti jon Muhammed sallallahu alaihi wasallam në atë vend i veçuar larg njerëzve, larg zhurmës, larg kotësive, pra larg adhurimeve të kota, larg ritualeve të kota, festave të kota, veçohej me Zotin e tij. Meditonte rreth Allahut azza wa jall, meditonte në krijimin e Allahut azza wa jall. Mendonte se si mund të nxjerr popullin e tij nga ky batak, pra nga ky e keqja në cilën gjendet. Dhe duke qenë në këtë gjendje, profeti Muhammed shkonte shumë ditë me radhë. Nëse i mbaronin zahiria ushqime që kishte me vete, kthehej tek bashortja e tij Khatixha dhe merrte përsëri zahiria ushqime me vete dhe kthehej atje qëndronte. Qëndronin me ditë me radhë. Deri duke qenë në këtë gjendje, dhe Allahu azza wa jall kishte vendosur dhe kishte zgjedhur atë si profet, i dërgon atij melekun Xhibril. Engjëllin Xhibril, më të madhin, më të lartin e melajkëve, besnikun e Allahut azza wa jall, i cili ka qenë i ngarkuar posaçërisht për shpalljen, për t'i dërguar njerëzve Allahu azza wa jall fjalët e tij, librat e tij, urdhresat e tij, gjithçka që ka lidhje me besimin me fe. Edhe duke qenë në shpellë, profeti jon Muhammed sallallahu alaihi wasallam ndjeu se diçka fort e mbërtheu fort. E shtrëngoja shumë, sa që thot deshu mbyta, dhe më lëshoi dhe më tha lexo. Pra dëgjoi zë profeti Muhammed. Kuptoi ndërshkrimin, shtrëngimin e fort, që nuk ishte shtrëngim normal. Njëri nuk ishte aty rreth e rrotull. Dhe pastaj dëgjoi zërin i tha lexo. Iqra. Qala ma ana biqari. Tha lexo, unë nuk di të lexoj, tha, se profeti jon Muhammed sallallahu alaihi wasallam ishte analfabet, pra nuk lexonte, nuk dinte të lexonte dhe të shkruante. Sepse kështu ishte gjithë populli i tij, shumica, pak njerëz mek dishin shkrim e këndim. Dhe kjo ishte normale për ata, sepse domethënë forca, niveli i tyre intelektual ishte domethënë të mësuarit përmendsh të gjërave. Edhe këtu nuk është momenti që ta shkoqisim këtë. E shtrëngoi herën e parë
dhe i tha lexo, tha nuk di të lexoj. Pastaj përsëri më shtrëngoi fort, derisa desh më mbyti. Edhe më lëshoi dhe më tha lexo. I thash nuk di të lexoj. Më shtrëngoi për së treti, derisa desh më mbyti. Dhe pastaj më lëshoi dhe më tha lexo. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram. I lexon meleku Xhibril këto fjalë të Zotit madh të Allahut Azza wa Jall, këto fjalë e para të shpalljes. Ajetet e para që kanë zbrit nga Kurani. Pra i thot iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Lexo në emrin e Zotit tënd i cili krijoi. Pra e kuptoi Muhamedi alayhi salatu wasalam se tashmë do të thonte ato fjalë që ky po ja thonte. Pra Xhibrili do t'i përsëriste mrapa. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq. Ai që e krijoi njeriu nga një pikë uji. Lexo iqra wa rabbuka al-akram, lexo se Zoti yt është më bujari. A ishin këto ajetet e para, këto fjalët e para të Zotit ton që ja dërgoi profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam në këtë gjendje. Imagjinoni vëllezër të ndodh një situatë të tillë. Si mund dihet njeriu? Atëherë del profeti Muhammed nga shpella, i friksuar, i tronditur, sepse nuk e kuptonte mirë se ç'po bëhet, për çfarë është fjala. Ai s'kishte prit më parë që të bëhej profet. Ai nuk dinte edhe nuk kishte bë plane që Zoti do t'i sjellë atij Xhibrilin. Ai s'dinte asgjë nga kjo. Po Allahu e zgjodhi aty në moment dhe ja solli melekun. Kështu që doli i tronditur profeti sallallahu alaihi wasallam. Edhe u nxitoi që të shkojë tek shtëpia e tij, tek bashorta e tij Hatixha radhiyallahu anha. Po gjatë kohës që ikte profeti Muhammed për në shtëpinë e tij, ai dëgjonte zë, pra po të njëjtin zë që kishte në shpellë. Shikonte nga djathta, shitë gjë, shikon nga e majta, nuk shikon përpara, mrapa, derisa shikoi lart. Thor kur shikova lart, pash. Atëherë do unë ka pas Xhibrilin alayhis salam, pamjen e tij reale, me 600 krah, i ulur mbi një karrike në qiell, kishte zaptuar komplet kupën e qiellit. Pra kur ti dëgjon edhe komunikon me një krijesë kaq madhështore, si mund të jetë gjendja e njeriu, situata e njeriu? Pra një krijesë madhështore me 600 flatra, 600 krah që kanë mbuluar komplet kupën e qiellit. Thot profeti Muhammed nga frika atëherë i bie të fikët dhe trembet akoma më shumë. Kur ktheva, thot, kur shkova në shtëpi tek Hatixha, ai vetëm i thot, më mbuloni. Pra nga dridhurat e frikës, edhe ndjente siklet, i tha më mbuloni. Pra sikur kishte ftohtë profeti sallallahu alaihi wasallam. E mbulon Hatixha, e cila kujdesej shumë për bashortin e saj radhiyallahu anha. Edhe profeti Muhammed duke dashur për gjet një farë ngushëllimi, i thot pa ta frikë për veten time, pra. U friksova shumë, po mos më ndodh diçka e keqe. Atëherë që thon bashortja e zgjuar fisnike si Hatixha radhiyallahu anha dhe thot: "Kalla wallahi la yukhzika Allahu abadan." Jo pasha Allahun, kur Allahu ty nuk të poshtëron. Innaka la tasilu ar-rahim wa tahmilu al-kal wa taksibu al-ma'dum wa taqri ad-dayf wa tu'inu ala nawaib al-haq. Sepse ti thot i mban të afërmit e tu. Pra, i mban lidhjet me ta, i ndihmon, i gjendesh, i viziton. I mban të afërmit e tu, pra cilësi e mirë. Pra po i tregon Hatixha që ti mos u tremb se ti je njeri i mirë. Njerëzit e mirë si puna jote, Allahu Azza wa Jall nuk i poshtron, a nuk i dëmton. Ti i mban të afërmit e tu. Ti atë që është pa përkrahje i gjendesh. Ai që nuk ka mundësi ekonomike, ti e ndihmon. Ti je mikpret mikun, musafirin. Je mikpritës i tij dhe ti ndihmon dhe gjendesh dhe bëhesh krah i çdo gjëje që është në hak, pra i gjendesh, je gjithmonë krah hakut.
krah asaj që është e vërteta, pra i ndihmon ata njerëz që u bën zullum, që janë në padrejti duke marrë anën e të drejtëve. Pra e qetëson me këto fjalë profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, pastaj ngjarje që është piknisja më e rëndësishme e shpalljes së Allahut azza wa xal, po jo vetëm, e merr pastaj profetin ton Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe e çon tek Waraka ibn Nawfal, që ishte kushëriri i Khatijës. Waraka ibn Nawfal ishte njëri i dijshëm në Mekë, ishte njëri fetar, lexonte librin e ehli kitabëve, pra lexonte librin e të krishterëve, do ishte bëri krishter në kohën e ignorancës, pra ishte ndjek rrugën e Isës alayhis salam, sepse profeti para Muhamedit alayhis salatu wasallam 500 vite para se të vi profeti Muhammed ishte Isa alayhis salam, dhe ai kishte ndjek fenë e Isës alayhis salam, edhe lexonte librin që Allahu Injilin që i kishte zbrit Isës alayhis salam. Kishte njohuri, po ishte nga njerëzit e pakët në vendet arabe që ishin njerëz fetar dhe që e njihnin Allahun, që e njihnin shpalljen, që e njihnin ç'është profet, ç'është meleku, ç'është libri i Zotit, përkundër ignorantëve të Mekës, që ishin larg kësaj. Kështu që Khatijja, duke e ditë këtë, mendoi se do të gjejnë zgjidhje tek Waraka, tek kushëriri i saj, dhe menjëherë shkoi me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam tek ai. Edhe kur shkuan dhe e prezantoi Khatijja profetin Muhammed, ai e pyeti. Tha, "Madha tara ya ibn akhi?" Tha, "Çfarë sheh o djali i vllajt tim?" Dhe ai i tregon ngjarjen me Xhibrilin alayhis salam. Atëherë ja kthen Waraka, i thotë, "Ky është meleku. Ky është meleku që më parë i ka zbrit Musës alayhis salam." Pra që mos u qetëso, ky është nga Zoti, është melek nga Allahu, nga Zoti, që siç i ka zbrit profetëve të mëparshëm, ka ardhur tek ty, thotë. Edhe pastaj thotë të fjalën, sikur ti isha i ri, thotë. Se ky ishte plak tani Waraka. Sikur ti isha i ri, thotë, edhe të bëhesha krah ty shumë dhe të ndihmoja pra në këtë mision të madh që po të vjen. Misioni i prezantimit të shpalljes Allahut azza wa xal tek njerëzit. Do të jem krah ty kur njerëzit do të nxjerrin, do të dëbojnë nga Meka. Thotë, ato do më dëbojnë mua nga Meka, në mënyrë habitore, për u habit shumë profeti Muhammed. Si ka mundësi Meka si ta dëbojnë profeti Muhammed, sepse ai ishte shumë i mirë. Ishte njeriu më i mirë në Mekë, me deklaratën e vetë Mekasve. Ata e donin, e nderonin, e respektonin, i thonin amin, al-amin, besniku. Dhe nuk imagjinon ti profeti Muhammed që ata do të dëbonin. Por ai thot, askush nuk ka ardhur me këtë që po vjen ti, nga profetët e mëparshëm, domethënë, vetëm se e kanë armiqsuar njerëzit. Pra njerëzit janë të ngulitur në ignorancën e tyre, në pabesimin, në idhujtarinë, në shirkun, në lidhjen me zotat e kotë të rrem, me zakonet e kota që bien ndesh me atë që dëshiron Zoti ynë Allahu azza wa xal, dhe e kanë vështirë që të shkiten nga kjo ignorancë. Prandaj domethënë ishte punë e vështirë, puna e profecisë. Puna e profetëve të Allahut azza wa xal, se ato do t'i kritikonin për gjendjen që janë. Do t'i urdhëronin për mirë, do t'i ndalonin nga e keqja, dhe kjo do t'i bënte armiq më pas, siç ndodhi dhe me profetin ton Mekasi, me profetin ton Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kjo ngjarje e nisjes së shpalljes profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam ishte ngjarje e madhe. Edhe ishte ngjarje e madhe dhe dha goditje të madhe tek profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ndoshta kjo edhe për profeti Muhammed për të marrë masat dhe për të përgatitur shumë se sa barë të madhe do të kishte pas saj. Se vallahi, domthon shpallja e Allahut azza wa jalla, fjala e Allahut është e rëndë. Është e rëndë sepse është fjalë e madhe. Është fjalë e Zotit të botëve. Është mesazhi i krijuesit ton, ai që ka në dorë qiellin dhe tokën. Ai që na e ka dhënë jetën, ai që na mban në këtë jetë, që do të na vdesë dhe do të na ringjall, edhe ne do të dalim para tij. Ky mesazh kaq i fuqishëm dhe kaq i rëndësishëm është barë e rëndë dhe vështirë. Dhe është barë sepse duhet gjithë njerëzit ta dinë dhe ta marrin dhe ta pranojnë dhe të shpëtojnë. Por përkundrazi, Zoti na ruaj dhe elhamdulillah që na ka zgjedh
shumica e njerëzve refuzojnë dhe i kthejnë shpinën. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam pas këtyre ngjarjeve në ditët e para, pastaj filloi Allahu azza wa jall t'i zbresë atij siç i zbriti këto 5 ajete, t'i zbresi dhe ajetet të tjera nga Kurani, pra edhe rreshta, edhe citatet të tjera, edhe sure, pak e nga pak. Siç pastaj ishte në fillim, ja ayyuhal muddaththir qum fa'anzir. O ti i mbuluar, se profeti Muhammed u mbulu nga frika, çohu dhe kritiko. Pra mos rri, kritikoj njerëz, tregoj njerëzve për Allahun azza wa jall. Tregoj njerëzve shpalljen e Allahut azza wa jall. Tregoj njerëzve besimin, atë që kërkon Zoti. Tregoj njerëzve se si duhet jetojnë në këtë jetë, në këtë dynja. Pra gjithë shpalljen që do të vinte më pas. Kështu që pastaj shpallja e Allahut azza wa jall vazhdoi pak e nga pak. Në fillim, kur i zbritën profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam to ajetet e para, ai nga sikleti që donte t'i mbante mend, që mos i humbisnin fjalët e Zotit, fjalët e Allahut azza wa jall, ai kur Xhibrili alayhis salam i citonte, i thonte, ai përpiqej që nga pas t'i përsëriste me shpejt, lëvizte buzët e tij që t'i përsëriste. Edhe Allahu azza wa jall pastaj i zbret to ajete la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Ti thot mos si lëviz buzët e tua, gjuhën tënde, që të nxitosh me Kur'anin. Pra mos u mërzit o Muhammed. Sepse Allahu azza wa jall që ka zgjedh profetin Muhammed që t'i zbresi atij Kur'anin, librin e vet, ai është i plotfuqishëm dhe do t'ja mundsoj profetit Muhammed që këto fjalë që zbresin ai vetiu në mënyrë më të normale do t'i mësoj përmendësh. Pra nga Allahu azza wa jall. Pra mos u nxito që ti ta përsërisësh me gjuhën tënde. Inna alejna jam'ahu wa Qur'ana. Sepse ne kemi detyrim dhe Allahu flet në gjuhën shumës, vëllezër besimtarë, ndoshta habite nga herë në Kur'an për treguar madhështinë e tij. Po si mos flas Allahu në gjuhën numrin shumës ne, po kur ti shef disa njerëz që i duket vetja që kanë nga një pozitë, ai një është, po thot ne për tregu madhështi. Po kjo për Allahun është më primare dhe Allahu është më madhështori dhe ai e përdor këtë lloj ligjërimi në Kur'an ku thot ne. Pra ne, pra Allahu thot profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ti mos u mërzit, se pra ne domethënë do ta mundsojmë që ti Kur'anin ta mësosh përmendesh edhe ta lexosh atë ta thuash kur të duash. Kështu pra profeti jon Muhammed i zbriti shpallja o vëllezër. Shpallja e Zotit ton. Kështu ishte fillimi i shpalljes. Profeti Muhammed e dëgjonte atë nga Xhibrili, nga meleku Xhibril, ja mundsonte Allahu ta mësonte përmendesh dhe ai ja komunikonte njerëzve. Në këtë hutbë të parë do të mjaftohemi pra me këtë, me hyrjen, pra nisjen e shpalljes, inshallah për edhe në hutbë të vazhdim për të vazhduar më tej se si do të jenë to vite, pra këto 23 vite të profecisë, to 23 vite mjaft të rëndësishme për jo vetëm për profetin Muhammed, për muslimanët, për njerëzit në atë kohë, por për mbar njerëzimin deri sot në ditët tona e deri në kiamet. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa lil zalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. الله عز وجل thot në librin e tij, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahu dhe melekët e tij çojnë salavate mbi profetin Muhammed dhe ju që keni besuar çoni salavate mbi profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu thot i dërguari Allahut që ai i cili dërgon mbi mua një salavat, Allahu azza wa jall dërgon mbi të 10 pra. Kush lutet për profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, do ta kesh shpërblimin tek Allahu azza wa jall 10 fish. Edhe ky salavat është shumë i rëndësishëm vëllezër, sidomos në ditë xumaja, pra qoftë duke thënë Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Gjithmonë sa jeta ngjojmë emrin e profetit ton Muhammedit, themi sallallahu alaihi wasallam ose alaihi salatu wasalam, apo themi edhe këtë salavatin e gjatë, siç e thash unë,
e rëndësishme të çojmë sa më shumë salavate mbi profetin ton Muhammed